Zoti Bajrami, përshëndetje. Përshëndetje. Për çfar konkretisht bëhet fjalë në këtë rast dhe cili është roli i ish kryeministrit Gruevski sipas prokurorisë? Tashtë një më fjallë, dyshimet e bazore filluan fillimisht para disa viteve ku publikuan bisedat telefonike të siguruar në mënyrë të palitur. Në bazë të cilave, prokuroria e themeluar në kryet në kapitë e pionerën, e filloje të kërëtimi, ku ke të mbuluar prova, dhe të ishte në mëgjësimin e të përdorimi të pozitës të fare për të kriva dhe favore e të mëgjë të falve të tre. Pas mbyllje së punës të prokurorisë që u kriva e në tësë për ndjekjen e çështjeve penale të cilat buronin nga biseda të siguruar në municipalitet, prokuroria e krimit të organizuar tani e zgjeron çështjen duke e akutuar personat në fjalë edhe për pasurisë pash. Në këtë kontekst do të theksoj, siç e thatë edhe ju më parë, do të fjalë për një periudhë para 10 viteve, dhe të gjitha kontratat të cilat në lidhje që janë aktive në këtë konkurs, informohet drejtoria për kundërshtimin financiar dhe ata kanë qenë në dieni që në atë periudhë se për këto transakcione ekziston dyshimi për prearmin e parave të cilat janë përdorur për këto transakcione. Po, zoti Bajrami, për përgjimet për në këtë rast ishin publikuar që në vitin në 2015, apo jo? Atëre, përse u prit ka gjatë për të hapur hetimin? Këtu ekziston një dyshim i bazuar për një drejtësi selektive dhe indicim i procedurave gjyqësore në momente të caktuara për të eliminuar dëshmëna politike personat të caktuar. Këtë e them me qëllim që këto veprime kundërligjore duhet të sankcionohet në kohë, duhet të inkriminohet në kohë, drejtësia e vonuar është e barabartë me padrejtësi. Këtë e them me qëllim që organet kompetente në shtet duhet të hulumtojnë të gjitha veprimet e kundërligjore dhe jo ato të shpalosen në momente të caktuara për të disfavorizuar një nomenklaturë politike në favor të nomenklaturës tjetër politike në shtet. Por gjithni, jo duke mbrojtur krimin, por duke iniciuar në kohë dhe duke i mbaruar në kohë të ligjshme. Po, zoti Bajrami, në këtë situatë, në këtë pozitë, që është nga që vetëm është iniciuar në ishim i pazuar, pa dyshim që të të respektojnë edhe prezumimin e pafajsisë të rrisë të Nga në tjetër, Gruevski akuzon prokurorin dhe qeverin për përndjekje politike. Si e shihni mbrojtje në infarë mënyre që Gruevski po i bën vetës? Po, pikërisht për arsye se dyshimet e bazuara për këtë çështje kanë lindur që në kohën 2015, duke i publikuar bisedat të sigurore në shpalitme, por tu në shtetin tonë ekziston edhe një drejtori e kundër zbulimit financiar, në të cilën drejtori të gjitha për transakcionet financiare të bërë, si blerjet, organet kompetente që i përgjithën këto dokumenta, menjer dhe pavonuar e informën këtë agjensan. Në këtë agjensan, që në kohën 2015, ka qenë në djeni për pushimet e bazuare të burimi parave në që në dyshim. Dhe, që në atë ko, atë që të një kohë një procedurë për të vërtetuar të përshimë. E qartë. Në dhe që egziste në dhe sot. Nga vetë vonesa e një cimit të procedurës, që të që të fakë është ka përshme në dilema. Po, e qartë do t'i Bajrami. Po, kjo nuk jam nështon nga përgjëtsia. Ju falenderojmë shumë për intervistën në Euro News Albania. Është pak i dyshim të vetëm momenti i iniciimit të procedurës. Në qartë, ju falenderojmë për intervistën. Përshëndet gjithë që e një shkipur. Falenderit.